Vazhdojmë me zhvillimet në rajon. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi akuzoi sot Beogradin për nxitje të veprimeve të dhunshme për të penguar planet e Prishtinës për të vënë nën kontroll vendkalimet kufitare me Serbinë në veriun e banuar me shumicë serbe. Ai tha se qeveria ka hartuar një plan të qartë veprimi për vendosjen e sundimit të ligjit në veri. Beogradi ka reaguar me zemrim duke parlamentuar masa për pengimin e këtyre planeve, ndërsa banorët serb bllokuan përsëri mbrëmë disa nga rrugët kryesore në veriun e Kosovës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se qeveria e tij dhe misionet ndërkombëtare kanë hartuar një udhër fyes për i vendosjen e rendit në veri, ndërsa akuzoi Beogradin se po nxit reagime të dhunshme ndaj planeve për vënien nën kontroll të vendkalimeve kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Një ditë më parë presidenti serb Boris Tadić paralajmëroi se planet e tilla të Kosovës mund të nxisin sërish konfliktin në rajon. Kryeministri Thaçi tha sot në një konferencë me gazetarë se në veri do të zbatohet një strategji e qartë për përmirësimin e jetës së qytetarëve dhe vendosjen e sundimit të ligjit. Ai tha se me 16 shtator do të fillojë zbatimi i vendimit për rifillimin e funksionimit të plot kufitar dhe doganor në të dyja vendkalimet kufitare në veri. Trafiku ne do të mbetet e mbyllur për transportin e modrave. Mirë po, për kundër kësaj, policia kufitare e Kosovës bashku me doganierët e Kosovës dhe Ulleksit do të jenë të pranishëm në Jarin, që të mbikëqyrin tretimin e trafikut të automjeteve jo komerciale, derisa pika një të vetë plëtsisht operacionale. Të gjitha modrat për të cilat ka akciz, si që në alkoholi, cigare dhe derivatët, do të zhdoganohen në pikën kufitare të Kosovës në mërdare pika 3. Një pjesë e rrugëve në verin e Kosovës janë bllokuar sërish mbrëm nga banorët serbë në shenjë kundërshtimi ndaj planeve të Prishtinës. Bllokadat janë vendosur për herë të parë në pjesën veriore të qytetit të Mitrovicës. Kryeministri Thaçi tha se veprimet e tilla janë të nxitura nga Beogradi. Patkesisht, Serbia në mënyrë krejtësisht e papërgjeshme është duke përgatitur strukturat e saja ilegale dhe kriminale që të shkaktojnë dhunë dhe të pengojnë autoritetet legjitime në zbatimin e detyrave të kontrollit kufitar dhe shërbimeve doganore. Jam i sigurt dhe i bindur se këto përpjekje do të jenë te kota, ashtu siç kanë qenë te kota qëllimet e Serbisë për ndarjen e pjesës veriore të Kosovës. Bllokimi i rrugëve ndodhi vetëm pa kohë pasi që autoritetet e Beogradit paralajmëruan mundësinë e shpërthimit të dhunës nëse Prishtina synon të përmbush planet e saj. Presidenti i Serbisë Boris Tadić tha gjatë një konference për shtypin e Beogradit se është njoftuar në rrugë diplomatike për planin e Prishtinës dhe Beogradi do të shfrytëzojë diplomacinë për të kundërshtuar zbatimin e tij. Ni pod kakvim pritiscima Serbia tako rešenje neće prihvatiti, jer to rešenje može biti doneto. Në asnjë trysni Serbia nuk do të pranojë një gjë të tillë, sepse zgjidhja për këtë çështje duhet kërkohet nëpërmjet bisedimeve. Një zgjidhje që nënkupton vendosjen e doganierëve shqiptar dhe policisë kufitare shqiptare, nuk po e them të Kosovës, sepse Serbia nuk e njeh pavarësinë e saj, nuk është zgjidhja fatgjatë dhe as e qëndrueshme që siguron një proces të paqes në atë hapësirë, ka deklaruar presidenti serb Boris Tadić. Sipas tij, përgjegjësia për pasojat e veprimeve të njëanshme do të bjerë mbi ata që planifikojnë dhe mbështesin një veprim të tillë të Prishtinës. Unë i dëgjoj deklarimet dëshpëruese dhe frustruese të Beogradit, por Beogradi është krejt i pandikim në këtë proces. Kosova është vend sovran. Dhuna mbërtheu verin e Kosovës në fund të muajit korrik, kur qeveria e Kosovës dërgoi një sitë posaçme të policisë për të vënë në kontroll vendkalimet kufitare veriore me Serbinë. Një pjesëtar i policisë u vran ndërsa grupe serbe do gjendirin nga vendkalimet kufitare. Dhuna bëri që forcat paqëruese të NATO-s të marrin në kontroll vendkalimet kufitare duke i shpallur ato zona të kufizuara ushtarake. Paqëruesit siguruan një marrëveshje të përkohshme që skadon me 15 shtator, ndoshta ishte lënë hapur mundësia e vazhdimit të gjendjes aktuale në veri varësisht nga zhvillimet në teren. Me dy shtator, Kosova dhe Serbia arritën në rreqe lidhur me përdorimin e vulave doganore dhe si pas qeverisë e Kosovës, tash përbën përgjaditjet për rifunksionalizimin e vendkalimeve kufitare. Por Beogradit e kësonë se njohja vulave nuk në nënkuptonë dhe vendosin e doganierve të Kosovës në veri. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.